Në 3 muajt e parë të këtij viti, 16.000 biznese kanë falimentuar. Të paktën kjo është shifra që ka dhënë kreu i Shoqatës së Tregtarëve dhe Tregut Nikolaj Neranci gjatë një takimi të mbajtur me kryesinë e shoqatës. Sipas Nerancit, arsyeja e kësaj situate janë taksat e rritura vit pas viti nga qeveria, por edhe nga pushteti vendor. Ai theksoi se vështirësinë e biznesit e ka konfirmuar edhe Banka e Shqipërisë në raportin e saj të fundit. Pavarësisht kësaj, kreu i Shoqatës së Tregtarëve tha se nga ana e pushtetit vendor ka pasur shumë pak vullnet për të ndihmuar biznesin. 16.000 biznese kanë falimentuar vendëm brenda 3 mujorit të parë të këtij viti dhe po ju sekuestrohet asetet, sepse nuk arritën të shlyejnë detyrimet në shtet. Kjo ka ardhur radhë parë për shkak të rënies së fuqisë blerëse dhe arsye e dytë janë të gjitha politikat qeverisë, qendrore dhe vendore. Kjo qeveri, e cila erdhi në pushtet me premtimin e taksave të ulta, në fakt bëri të kundërtën. Në zyrën e kryetarit bashkisë Tiranës Erjon Veliej, në prezencën e shumë prej jush këtu, kur i thash kryetarit se me këto taksa një biznes sa do të punoj, është i destinuar të falimentoj, përgjigja e tij ishte, le të falimentoj. Në takimin e kryesisë, shoqata kërkoi 4 masa ku e para lidhet me kthimin e taksave të vitit 2014 pasi biznesi po falimenton. Së dyti të shkrihet dhoma e tregtisë dhe industrisë, pasi edhe pse janë paguar kuotat, nuk ka dhënë asnjë zgjidhje. Së treti të sigurohet një përfshirje më e gjerë e biznesit në diskutime të ligjeve specifike në komisionet parlamentare, dhe së katërti të hiqet fasha e biznesit të vogël për të mos u kërcënuar me tatimet e larta.